13 fshatra të 5 bashkive të qarkut të Korçës janë përzgjedhur të jenë pjesë e programit të 100 fshatrave, iniciuar nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, e cila ka bërë bashkë 4 ministri për zbatimin e këtij projekti për herë të parë në Shqipëri. Drenova, Boboshtica, Voskopoja, Dardha, Zvirina, Rehova, Borova, Lini Tushemishti, Gurasi, Arza, Nikolica dhe Zaroshka janë fshatrat që do të njohin dorën e investimit në infrastrukturë, zhvillim ekonomik, bujqësor dhe të kapaciteteve njerëzore. Agjencia e Zhvillimit të Rajoneve nr. 3 është partner dhe koordinues i projektit në rang lokal. Drejtori Litjan Broka e ka vlerësuar këtë projekt si mjaft të rëndësishëm për të gjithë rajonin. Përzgjedhja është bërë nga vetë bashkitë, të cilat do jenë Në këtë moment mund t'ju jap edhe një lajm, janë duke punuar për të krijuar fishat e projekteve, të cilat në datën 31 maj do të prezantohen në qeveri dhe do të mund të vlerësohen për fillimin direkt të punës të projektit të 100 fshatrave. Ky projekt në objektiv ka zhvillimin e vlerave turistike, gastronomike, kulturore, të cilat janë lënë në ije të paktën në rajonin e Korçës, por në gjithë rajonin e zhvillimit nr. 3 që përfaqëson Agjencia e Zhvillimit Rajonal. Programi do të synojë të krijojë rjetin e inkubatorëve të produkteve tradicionale, që do të jenë hapësira që ofrojnë infrastrukturë të gatshme për të gjithë zinxhirin e vlerës së produktit. Inkubatorët do të ofrojnë mbështetje për prodhuesit e vegjël të zonave rurale dhe do të ndihmojnë në veçanti gratë dhe të rinjt. Bashkëpunimi mes katër ministrive do të sjellë përmirësimin e infrastrukturës publike, zhvillimin ekonomik, si dhe zhvillimin e kapitalit social dhe njerëzor.